Me hunger. Qo qiket. Pull. Këna po pull. Kështë të pjekt. A? Po. Pull kështë të atin ato si I plenjë kështë të zem pullat. Se ha me Për fugur. Që pulle. Pulle. Asja. Mërit. Su. Prit. Ma është dhe të ullis. Mëra pa ta ullis. Muka që kja. Prafu që. Që e vijgjumë, po alë atë lekja me përë. Ardit, apo dojnë që kënë? Ardit që më angërë të përë. Këta ishë atë hajtë më angërë të qëkën, këta qasë qëkën. Së të ishë qau të më përë. Dhe shkurë, dhe shkurë, ishë të I krisë me qi qëkën. Që I përë në me qëkën jenë atë angërë. Qëkën, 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 Para me la me shkon të në gjumit, për jam për sështë. O, shumë, mësëm shtë kësi, sonë... A t'ja bëm që shumë sëzë. Shkoj, I shkoj kërë. Chicken wing, chicken wing. Chicken wing, chicken wing. E, s'po du që se chicken se s'mi koma. O, le t'i zinë, ta në një pjekim. A dhe mirë me pjekë.